Vitamina Phenomenal, produkt 100% natural, i përbër nga vaj fare së lirit, ofrohet vetëm nga produkte naturale. Vitamina Phenomenal është 100% naturale, 500 gram i përbër nga vaj fare së lirit që mbështet sistemin imunitar dhe forcimin e trupit në përgjithësi. Ndihmon në shëndetin e zemrës dhe të trurit. Vitamina Phenomenal është i pasur me vajin e fare së lirit, me presim të ftoftë, të parafinuar, me presion të ftoftë, të pasur me vitamina, minerale, burim vegetarian i omega 3, 6 dhe 9. Këto vajra ndihmojnë në mbështetjen e sistemit imunitar në trup, ndihmojnë në mbështetjen e shëndetit të trupit, flokëve dhe lëkurës në përgjithësi. Përdorimi i vitaminës Phenomenal përdoret si burim vegetarian i omega 3, 6 dhe 9, mbështet shëndetin e trurit të zemrës, i mirë për shëndetin e grave dhe i mirë në rastet e kolesterolit. Vitamina Phenomenal me vajin e fare së lirit, super cilësor.